Lexim nga Apostoli I Ditës, letra e parë drejtuar Timoteut, kapitulli 4, vargjet 9-15. E besueshme është fjala dhe e denjë për t'u pranuar, sepse për këtë edhe mundohemi edhe përbuzemi, se shpresuam në Perëndinë e gjallë, i cili është shpëtimtari i gjithë njerëzve, po më forti besimtarve, këto porosit edhe mëso. Askush le të mos të përbuz për rinin tënde, po bëhu shembull i besimtarve në fjalë, në shoqëri, në dashuri, në frymë, në besim, në dlirësi. Derisa të vi unë, jepu pas leximit, pas këshillimit, pas mësimit. Mos i pa kujdesshëm për dhuntin që është tek ti, e cila t'u dha me anë profecie, me vendin e duarve të pleqësisë. Për këto kujdesu, në këto qëndro, që të shfaqet mbarësia jote tek të gjithë. Ungjilli sipas Lukajt, kapitulli 19, vargjet 1-10. Edhe Jesui hyri e shkonte në për Jeriko. Edhe ja një njeri i quajtur me emrin Zake, i cili ishte kryeta grambledhës, dhe ky ishte i pasur, e kërkonte të shite Jesuin se cili është, po nuk mundej nga turma, sepse ishte i vogël në shtat. Edhe u sul për para i hipi mbi një man që ta shite, sepse nga ajo udhë do të shkonte. Edhe Jesui, si erdhi në atë vënd, ngriti sytë dhe e pa atë dhe i tha, Zake, zbrit shpejt, sepse sot unë duhet të qëndroj në shtëpinë tënde. Edhe zbriti shpejt dhe e priti me gëzim. E të gjithë kur panë murmurisnin duke thënë se hyri të ri të një njeri mëkatar. Edhe Zakeu qëndroj dhe i tha, Ja o Zotë, gjysmën e pasurisime tek po ajap të varfërve, edhe ne i ka marrë gjë njeriu me mashtrim, i ja kthej katër fish. Edhe Jesu i tha, se sot u bë shpëtim në këtë shtëpi, sepse edhe ky është biri Abrahamit, sepse i biri njeriut erdhi të kërkoj e të shpëtoj të humburën.